është rritur krahasuar me 5 vite më parë. Ambasadori BE-s flet për sigurinë në vend dhe vlerëson policinë e shtetit. Ambasadori ose BE-s në Shqipëri tha nga fieri se siguria në vend është rritur dhe kjo fal rritjes së efikasitetit të policisë. Duke folur në veçanti për qytetin e Fierit, Bokardo shprehur se krahasuar me 5 vite më parë, rritja e sigurisë së publikut dhe individit është rritur së tepërmi. Për këtë ai ka shprehur një vlerësim për policinë e shtetit. Bokardo shprehur se ky program dhe takimi këtij niveli do të zhvillohet dhe në rrethe të tjera dhe ka për qëllim rritjen e sigurisë dhe ndërgjegjësimit në komunitet për të denoncuar çdo rast të shkeljes së ligjit në rajonin dhe vendin ku banon. Në fund, ai nuk ka pranuar që të flasë për zhvillimet politike.